Me faktin që është ka qenë i ullur shumë largë, si themi, nga reshti parës, nga prania e njerëzve kryesorë të demokratëve. Nuk është injoruar, por ka qenë rastësi ullja ati. Ashtu ka qenë i ullur, nuk është trajtuar në mënyrë të veçantë, por është trajtuar si gjithë pjesëmarrësit, pa marrë parasysh nivelin e tyre. Kjo do thotë jo për ta arsytuar ose për ta kritikuar, por është ulur aty ku janë ulur gjithë përfaqësuesit, pa marrë parasysh çfarë kanë qenë kryeministra apo çfarë kanë qenë. Ka pas shumë përfaqësues, shumë pak përfaqësues në nivel të kryeministrave, më shumë përfaqësues të partive politike, por nuk ka pas ndonjë trajtim të veçantë në këtë rast. Ndërkohë, ju Zoti Gashi, pra, po ashtu edhe kryeministri, keni pasur rastin, mundësin që të diskutoni me zyrtarë demokratë, si është për të shtyrë për para agendën e Kosovës në rast se demokratët vinë në pushtet në mandatin e ardhshëm, qenë se dhe janë? Po demokratë vazhdojnë të jenë në pushtet, po të them drejten, diskutimet në marginat e këtij forumi kanë qenë më shumë në aspektet kurtoazie për të rikonfirmuar marrëdhëniet që ekzistojnë e më pak të fokusuar në detajet të këtyre marrëdhënieve, meqense fokusi është në fushatën e demokratëve në zgjedhjet e ardhshme dhe nuk ka pas ndonjë gatishmëri për diskutime të detajzuara rreth asaj se çfarë do të jetë agjenda. Ato që ne e dimë është që pritjet e administratës edhe tanishme janë shumë të qarta dhe nuk ka ndonjë tentativë që këto pritje të ndryshojnë edhe në administratat e ardhshme. Një pjesëmarrje e tillë, zoti Nikaj, është komentuar nga shumë kusht si një përkraje fuqishme e demokratëve dhe pozicionim kundër Qarshi Republikanëve. A është kështu apo do të merrni pjesë edhe në Konventin e Republikanëve nëse do të merrni një ftesë si Parti Demokratike e Kosovës? Jo, Partia Demokratike ka kultivuar marrëdhënie mbipartiake me Shtetet e Bashkuara të Amerikës me gjitha aktorët, edhe me Partinë Demokratike edhe me Partinë Republikane. Ka qelluar që për konventin e Partisë Demokratike jemi ftuar nga NDI dhe po të merrnim të njëjtën ftesë edhe nga Partia Republikane, me kënaqësi do të merrnim pjesë. Do thotë ne nuk marrim anë në garën politike që ndodhë në kuadrë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe historikisht po edhe do të vazhdojmë të bashkëpunojmë me këtë që e fiton besimin dhe pushtetin nga qytetarët dhe votuesit e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E pjesëmarrja e kryeministit tani kupton që po mban anë, meqense edhe në zgjedhjet e kaluara, në fushatën e kaluar, pa të dëshiruar që të fitonte Biden. Po nuk e di, kryeministri ka pas deklarata publike rreth preferencave të tij politike, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në vende tjera, edhe në region edhe më tej. Prandaj atë duhet të përgjigjet vetë, po sa i përket Partisë Demokratike të Kosovës, ne e konsiderojmë raportin me SBA-t si një çështje mbipartiake dhe një çështje që ne vazhdojmë ta kultivojmë me këtë që është në pushtet, po edhe që pretendon që të garojë në zgjedhje. Me qenë se përmendëm më përpara, ju por edhe zyrtarë tjerë të Partisë Demokratike, vizitën e zotit Hamza, Bedri Hamzës, pra kandidatit për PDK-s për kryeministër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës javën e kaluar, dhe nëse krahasohet edhe kjo tanishme kryeministit Kurti, cilat janë më të rëndësishme ose kanë qenë më të rëndësishme? Po shikoni, gjithmonë është më rëndësishme që takohesh me udhëhec të institucioneve aktual dhe të cilët mund të marrin vendime lidhur me çështjet me të cilat përballet Kosova. Fundit, ne këtu në konvent po takohem me njerëz që janë kandidat dhe që potencialisht mund të vinë në pushtet, përderisa zotri Hamza ka pas diskutime me vendimarrës aktual, të cilët mund t'ju përgjigjen çështjeve për të cilat Kosova ka nevojë në këtë moment. Është shumë e çuditshme që një kryeministër i cili viziton Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ndalet edhe në Washington që të takojë edhe përfaqësues më të lartë shtetëror, me të cilët mund të diskutohen iniciativa dhe agjenda konkrete në kuadër të bashkëpunimit ndërshtetëror. Dhe një pyetje fundit, zoti Nikaj, me qenë se pra ju përfaqësoni PDK-n, zoti Gashi PDK-n dhe normalisht kryeministri Kurti vetëvendosjen, keni pasur takime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose keni qëndruar bashkë, qëndroni bashkë në një hotel ose keni afërsi apo nuk flisni me njëri tjetrin? Po me domës, kemi një kurtoazi kur takohemi në rrethana dhe në konventat e tila, por nuk është që
kemi pas ndonjë diskutim përmbajtësor. A keni shkuar ose për ta seruar, keni shkuar bashkë me jetën e aeroplan dhe ajnit njëtin vend? Jo, jo. Apo jo? Jo, jemi duke qëndruar njëtin vend, po kemi udhëtuar në lidhjat ndryshme se cilin nga një. Mirë, Nika, ju falenderojmë shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tonë edicionin special. Faleminderit juve për mundësinë. Natën e mirë. Ndërkohë Shkodran pranishëm në këtë konvent, kështu si zoti Nika ishi...